Meni je, kako vlada, prezemavme mirki da se stavi... Ne si qeveri moro masa që të regulohet situata në pranimin e emigrantve të cilet vinë për të kaluar tranzit në për Maqedoni. Në fluksi i tyre ishte shumë i madh, ishte e pamenaxhueshme për pushtetin lokal nga një ran, ndërsa nga ana tjetër pranimi i tyre u bë problematik. Dhe ne krijuam mundësi që të ndihmojmë atyre për trajtimin human dhe për të ndihmuar banorët lokal. Morëm masa të caktuara, punët u bën në kontroll të mirë. Ndërkohë në nivel operativ, u zhvilluan bisedime me Gërgjin Fqinje që të lejoj aq emigrant sa shteti ynë mund të përballet me to, t'i pranoj dhe t'u ndihmoj. Kështu që tani për tani gjendja është e mirë dhe ne si qeveri jemi duke përcjellur situatën. Jemi duke bërë përgatitje që të jemi të gatshëm nëse rritet fluksi i emigrantëve të cilët kalojnë nëpër Republikën e Maqedonisë. Ne raportit se von najdobre, se kako nije kako vlada go sledime procesot, pravime podgotovki doko ku dojde za do ušte pogolemi branovi na ilegalni emigranti koji tranzitiraat niz Republika Makedonija.